Një delegacion i udhëhequr nga kryetari i RDK-s Vesel Memedi, shoqëruar nga bashkëpartiak të tij me rastin e 19 vjetorit të ngjarjeve tragjike të Nënt Korrikut të vitit 1997, bëri omazhe mbi varret e dëshmorëve të flamurit. Delegacioni vendosi lule të freskëta mbi varret e dëshmorëve, doktor Shpend Hyseini, Nazmi Saliu dhe Milaim Dautin, të cilët dhan jetën në mbrojtje të flamurit kombëtar. Sot ne përkujtojmë në mënyrë simbolike këtë sakrificë të madhe, sublime të njerëzve që dhanë më të shtrenjtën e tyre, jetën me të vetmin qëllim që ne të realizojmë një të drejtë tonën historike, kombëtare të merituar siç është e drejta e përdorimit të simboleve kombëtare, tha kreu RDK-s Vesel Memedi. Sipas tij, sot edhe pas 19 viteve nga ngjarjet e Gostivarit, nuk është dëshmuar e as është zbardhur se çka realisht ndodhi dhe kush qëndron pas ngjarjeve të Gostivarit. Sot e kësaj dite, edhe pas 19 viteve, këto ngjarje vazhdojnë të jenë në kujtesën tonë, në kujtesën e familjarëve gjithësësi, dhe në kujtesën e gjithë shqiptarëve, jo vetëm në Gostivar, po gjithandej. Kjo kujtesë, edhe pas 19 viteve, do të vazhdojë edhe më të qe të rikthej memorien tonë, kujtesën tonë të atëhershme, deri në momentin kur do të zbardhet e vërteta për ngjarjet e Nënt Korrikut të vitit 1997. Sot e kësaj dite, edhe pas 19 viteve, qytetarët e komunës së Gostivarit, shqiptarët në përgjithësi, nuk e kanë idenë dhe nuk e dinë të vërtetën për ngjarjet tragjike të vitit 1997, ku ran tri dëshmorë, Shpend Hyseini, Nazmiu dhe Milaimi. Ngelet obligim për gjeneratën e re, për politikanët e ri dhe gjeneratën që do të vijë pas nesh, që një herë përgjithmonë të zbardhin ngjarjet e Nënt Korrikut të vitit 1997 dhe të zbardhin shumë ngjarje dhe fenomene të tjera që e kanë karakterizuar pavarësimin e Maqedonisë që nga viti 90 deri më sot. Do të thotë Maqedonia përballet me shumë fenomene, me shumë ngjarje që sot e kësaj dite nuk e dimë të vërtetën dhe për këtë arsye shpirtrat e këtyre tre dëshmorëve dhe dëshmorëve tjerë që kanë dhënë jetën për zhvillimin e kombit shqiptar do të prehen në paqe në momentin kur do të dalë gjithë e vërteta për këtë ngjarje dhe ngjarje tjera. Lavdi tre dëshmorëve të Nënt Korrikut të vitit 1997, lavdi për gjithë dëshmorët që kanë dhënë jetën e tyre për një të ardhme sa më të mirë për ne dhe për gjeneratat që do të vinë pas nesh. Memedi ka kërkuar zbardhjen e tërësishme të ngjarjeve të Gostivarit. Në homazhe morën pjesë edhe këshilltarët nga radhët e RDK-s në Gostivar, familjarët dhe bashkëshatarët e dëshmorëve nga Turçani i Vogël, Forina dhe Dobërdolli.